Më shlerun pe shko, se na s'tu këna, ne, na këtë s'ti rrethi, s'tu e në konë, s'tu shkit ka në kodër. S'tu ka në shkit, i morë s'tu natën për një dhe theri më konë. Natën, si valoj, hona, këtë ishe shë shkit atje me me tinë ka nalë. Py, adin, dhe va honë, kje ish është, asin se këm pështu 100 herë, këm thonë adin, kur ai nalë, kur pëtëru i ke mosu tëtë. Je morë që të ku morë milë, ku morë shqeqerë, ku morë tane, ku morë. Më kanë gjuhë, që të këna pasi rrëtë bunorë, për të i vëne, para 2-3 vjetë e këmë hikë se u konë rrëtë i bunorë, të këtë dëshë do konë, masë qëtina këmë pështu. E këna hikë të është e sajës pak, uje e hekëm. Veç katastrofë u konë. Të vetëmin burin për jetes e kishin buqësin dhe blektorin. Mirë po me kalimin e viteve, feme kastratin nga fshati Buroje Skënderajt kishte emigruar në shtetet e rajonit ku kishte filluar punën ndërtimtari. Ai tregon se si u detyrua të braktisë shkollën për të filluar punë. Me mizjallar, po tani u doj mizja, një është në Angli, edhe tani e luftë, u boj luftë edhe shtu. Edhe e ketë me shtu, me bëjsi. Me bujtësi, a keni punu, a keni punu tokën? Po. Prezi farë moshe a keni se punu tokën? Vëllaj, pej 14 vjetë e a këm njësë me punu. Si këm kry klasën e 8, motën e vesë, të punu. Këm punu në Malzije, këm punu në Preshea, këm punu në Kahmës. Qëka? Në tërtim. E me kërë ke shku atje? Atja, me shukë, shkeshin shtë më hollas. Bo, për në kam për kërës është. Pai, çfarë më bësi tonash? Më lëb më çfarë? Po, po ka pas 5000 supa lëb, çfarë? Kësaj të më holla këtë që tri lëb, po tash të se gjon një. Këtë të kudra plët lëb po. Tash se gjon një më holla ki dy të supa kret. Alla ja, me tap çfarë ka pas lëshëm? Çfarë mas kudra farë vani as? Tash. Lëshëm me tap. Lëshëm ka pak një për grungë, atër u konë grungë një dërgjohë, se u konë me nëzonë në reshën rejtarë që me bonë. Po, bashka lakë baba. A i ka do punë, kretë? Po. Kur i ka do, qësh ka arë puna, me një mletë mramja, qësh? Për mu doa? A, me do punë, në kësham, të për në të knina, të për në knina, qështu në shkeshën e. Pa, atër u konë ma mirë, po s'këna pas kushte. Që këna pas në ofër shkullën, po s'ka pas kushte, s'ke pas fletuar libras. U konë fështirë? Në shtirë u konë, ma shtirë s'ka pas, e s'pë qemi marë. Kër i bonë atani 16 vjetë, 17 në Malzi e më shku, këmë punu, atani ka pak që shtu e bëjshëm. Rishëm një muaj, dy muaj, gjësysh. A konë fështirë, a mërzit që ta? Pa jo, mërzit që, pa s'kishe qare pa punu. Ka punu edhe i mingja që në Anglika, edhe i ka punu me mu në Malzi, në peje. Të monë, shpej skuzishtë ti be mësje tash. Veto nëse të keshë në asje, një në klasë 7, ja boni mësu se se pështyti. Ko shko në e bre? I thaj, vis dilë për jashtë, ja pështyti. Sa e më, katastrofë është. Si për posë, tash skuzëm e re. Në zonë se skuzëm e re, vis e kopi për veshë e qiti për jashtë. Ska, zëllë. Pa e mësu se në bërshkullës, kër e posha e ikësha se dhe isha morë. Të shka morë. A i kujton edhe odat dhe pritjen e ngrotë të mësafirve në to. Tek sa thot se sot ka humbur dashuria mes njerëzve dhe shumë rol vizitoj njëri tjetrin. Edhe u edhe këna posi rishën të erin saba. Si thëshin asë jo të bëshë. Pa jo konë, o konë, ne jo konë me mirë. Se qka falë këtë? Po, ljuhi shumë, bëshëm hajgare, qështu. O konë ma mija, tashti se, bëva ki kush e re, bëva ki njëherë, nuk eshe njofta, kush e disa. Vesh më konë, përshemë, nëj deka, nëj voda, nëj diska, se nuk... Zëra me të buzinen, ka të zeshin plest. Se na, unë nuk e më rrinjë, vesh, atë plest ka të zeshin, vike njëri, përshemë, pej, pe uqa, pe istugja, pe bujke, shkëjke, nashareje, qështu. Qështu jo mëre,
Po, tashti kanë bo kerët, po, tash, edhe miki me orë vjen, rrini sa atë dy ec me kerë, s'kohet, si për pora. Marmane që ka u dashnia, tash ka njësë. Qa, që shi edhe shumë. Periudha e errët në jetën e tij ishte lufta e fundit. Ai tregon se si gjatë sulmeve serbe në Skënderaj kishte vendosur të qëndronte si roje në fshatin e tij, ku shumë shpesh edhe ishte rrezikuar jeta. Ndërsa thot se kishte edhe bashkëfshatarë që kishin humbur jetën në luftë kundër armikut. Unë të rrezikon se s'ke pasu, s'ke guxuar me dalë përpara kërkun, veç që kur dilshëm me pushë. Kena bërë e këtu jem konë, në më kërë konë në shtëri e shlem të orë se janë njësi lufta. Kërë gjinja, vese, ata dhe më honë që ka e kanë posë, komandonë të që jem konë pak ma, si me nëzëhë shumë i kanë marë ata, për nejves. Janë hinjë veterana, janë hinjë dikosht si së konë, kur se ka posë pushë në dërë, a janë hinjë veteran. A onë e kumëru me muje, me asirë, si këtu, si në kopili stepër, nështë ta si konë kopili stepër. Edhe atje kum rusi kam dojtë atje, edhe atje kum najtë, edhe këtu se këtu mës por kërë orë ofenziva por, jenë konë këtu rrishin fërth, e tani u lëshëshin kësojt, edhe nuk u zeshin fërth me edhe, e tani shkum këpili steper, që atje nalti kam dojtë, edhe rrushin bëshin rruje, u konë komandonët e se u rabit dhe në rejtë, u konë shumë njëri mirë, me që e vrajten këta, pa besije. Jesë që më komë në uniform, po pushkën e këna posë. Do më honë si në ka honë këta ushtëria për mëru. Po s'ka posë orme, se me një pushkë do dufke mëru 3-4-10. S'ka posë. Ofenziva, pej kër e marrë ka ofenziva, këti të vizit do dufke me dollë në të kudrë në atje, në shta ke pishet kudrë në atje, në ticë. Qa atje dilëshëm. Se do dufke me ikë, se civilini e vrojke, se më vonë këta asesht të ti përshemull dhe gjujshë njëherë, po aji tani ti vrojke civilin. E kështu si bëjshë më zonë, veç kur ofenziv ku ka morë në qareu, konë dhe më honë një ditë e një natë kanë liftu. Atu dhe më honë mos ty në i në konë na, një ditë e një natë dhe më honë pasesh po ati kur në metë pa ma temo dëftë me i, më tërhikë. Edhe tani hinën kënë i në mos, kishe që më bo. Se na vesh natën rrushëm. A ditën s'kishën shonë, se gjujke mes në i pjekë, shike për kështë dikohën. Ves mes më orë dhe ta natën, për natën nuk më e levizë, fërë nuk levizëshën e ta. Qatë vendë rrishin. Që konë qëtë në fabrika, për qëllë, me pa po si breca e në konë shkitë. Ka po si të e në rrëdo këshëre. Ata tri kanë zonë. Në 16 vjetë, 16, s'kanë po si ma shumë. I kanë rrë. Edhe lesi kanë vëra, po edhe kanë ngrej mas traktuaj. Ka detyrot me ika? Po, ka detyrot me ika, s'ke shumë që me bona. Me dy pali këm pas, me kërë me ika, në të shilë. Nështë e keni një zonë në të shilë. Jo, së se atë jo. E atje në të shilë. Atje ata, me shku atje të ata, ti me të kalëzu. Se që ka pas atje? Po e ka pas, vëllë, kanë vëra, kanë rasirë, gjithë shka. Pe i të na unë, ka pas në të shilë. Pin të na unë ka posë në të shilë. Një zbitë si e vrajten, atë në shku një zbitë dhe në të shilë, ata një zbitë si e vrajten. Kanë vro shumë një zbitë. Edhe një zbitë që ka posë që kjo shqiptari. I kërnino, nështë e këni me stilizuari. Qaj shqiptari... Po. Ka shpionu, po jepë i ka prinjë, ushtërive, hajde se në qitë venje në qekejët, qitë venë, në civilije, krejtë. E vështirësi të më dha, kishte për të filluar jetën pas lufte, te kësa kushtet ishin shumë të rënda. A i fletë edhe për situatën sot, te kësa thot se të rinë po bëjnë gabim që po e lënë vendin. Pas edhe jeta në mërgim është e vështirë, jetët cilën e kishte përjetuar edhe vetë. Zdi që më thonë. Ka herë, ku punoj, s'po ka punë. S'po ku se pej punë e pej pletëve. Më largu larë që pej ka punë bëllë, po malëzi e ku dush ka punë, po s'po kam pletë në kërës, plakë në punë kërës. Me qëka njësët më marë? Po i valohet, t'ishtë. Tane qështu,
i bletëm një lio për qështu, kështu ka pak. Sa për... Sa më s'me me adin si thonë nga dore. Se ti më hollë për shemë o si ki 2-3 cu pa lep. Për se ta i ka bo lep 2-3.000 euro. Unë i posh pore në internet 3.200 euro i lio. Po i po katastrofa. Që me venë si me kumë për shemë o lio, po ata është për shemë o me 1.000 euro me marë liopën, me zhvillu për shemë me dhonë lep e këse si e për kush. Se e kumë qëkuj lep, farë, e me në gjafë shumë. Pas. Dhe isha bilirë, se kemë tu me bo bilirë, me më merë me diqka. Po s'ki që me s'ka merësh. Po bojnë mirë, se më më mirë me përnu këtu në vend tonë, se me... Me dalë jashtë. Që me dalë jashtë, ai... Delë jashtë, po kur gjë për hupë vendin tonë. Pse po ta mërë vendin që po dalin jashtë? Po i për më nëjnaj, se jetë e me e mirë. Gjithë shku për këshyra ato të vetën dërë. Kanë që është gërbetit që është që shëthojnë? Valoj, unë e më konë pra lufte, e më konë dhe më honë pehu, konë ofenziva, pasi kërë ku botë 20 vjetë, ku më nejë 3 mujë ditë vishë gërbetit hanë. Se mërzije? Se mërzije, që shë. A më mërzit që dhe? Po e puse, e 3 mujë ditë për shemull pa... pa orshpe, e si kuptuat.